Edhe Mitrovica është qytet specifik, është qytet ma specifik. Po shumë. Tash nuk po du me tinglu konspiracionist, a din, se tash mund me shku njeri viral me thonë po fol budallakina, po nëse ka hapësirë për mu hetu, është mirë mu hetu edhe një pisë për shembull. Se tash Mitrovica dihet që është kufizohet me Mitrovicën e Veriut, edhe tash dihet që dora e Serbisë është edhe aty. Po të po them s'po du me tinglu konspiracionist, po nëse për shembull një exit poll e qet fitues Arjanin me 56% a 58 sa ke. Edhe dalin njerëz me festu, mas nej rezultatet ma vonë dalin që Faton Peci është afër për me pri, atëherë ka mujtë me ndodhë një përplasje mes qytetarëve, ata tu festu anej, këta me festu knej, edhe me ndodhë një farë trazire, do me thonë, unë mu pas konë hetu se kisha njekë edhe qëtë pistë hetimit. Ja, kena pas tani kësi raste ngjajshëm. Deri sa ta është kufi me Serbinë atje, ka ndikon edhe Serbia. Se ndikon Serbia, ndikon Rusia, jo veç Kosovë, po edhe në Amerikë. Serbia ka dëshirë që edhe të fitoj ky Tahiri. Ma shumë, ma shumë se qëto. Serbia ka qef me fitu Tahiri. Mitrovica e marrë PDK ka dëshirë. Në 4 të mëngjesit Albini u konë Shqipola ne. A ka dëshmi, a ki dëshmia? Kjo foto më Emanuel, Emanuel, veç pak se di diçka shumë interesante. Deklaratë interesante avokati. Është interesant që thash që ndikojnë në të shumë faktorë, disa pista të hetimit me kon Tahiri kryetari i Mitrovicës. Serbia? Them që ndikojnë, ndikojnë, të po përfundoj të lutem. Fundin e lumë të pritem bre Arlind. Se u myte të më qumë i mela. Ti ma qarjen tonë nuk iden që ka me fol me njerë ndërhyn temat ndryshme, të lutem. Pa tjetër po s'arrit të jetu fol. Si ka parim për shembull kur të foli diçka të dëgjon. Po ti parim e ki po këtu jenë debat parimin atje në gjykatë. Unë me një ndërhyn. Gjykatë ta e fjalën e kryen edhe këtu jenë debat. Ne, okay, fol tash, çfarë po dëgjoj? Jo, ti fol ka thënë po dëgjoj. Serbia ka interes me kon Arian Tahiri Unë sa herë foli dhe tash kom dëgju, me vëmendje dhe me kureshtje. Kam qenë me mësu diçka prej teje. Po të paktën kur foli diçka, dëgjoj. Po çka ta do në dhunë po du me mësu të di për çka. Po mos ndërhyj kur foli të lutem. Mos të përkrohi njëri nëse e ka qenë Serbia. Po veç tash se u deklaru diçka dhe Zahir, a po tregon çka dashte me thonë? Tha që aty është një pozicion, një strategjik territori që është që mund ndikojë edhe Serbia në këto të ketë ndërhyrje indirekte kuptohet dhe duhet të hetohet në disa pistat dhe që tha dhe kolegu që pajtohem me mendimin tënd, kjo është. Po, jo, po e tha, atë që po të pyet Arlindi, se është hera dytë që po ik, e tha, Serbia ka qef me fitu Arian Tahiri. Jo, e tha, kështu e tha. Jo, jo, me unë të thash që Serbia është jo. kufi, mos e të... Ti e the, Serbia... Tash për mu, ti e the. Ti the Serbia, Serbia, ti the Serbia, ka dëshirë me kon kryetar Arian Tahiri dhe Mitrovicën me post PDK-ja. Fjalë për fjalë, regjia të lutna gjojë as një minutë jo, jemi në fund të emisionit Arlind. Ani prej ne që të në Reels atje edhe e këshyrëm. Ani, këshyrëm. Fjalë për fjalë, kështu që bën mirë me na sqaru të dina pse Serbia ka interes me kon Arian Tahiri. Unë e pata fjalë me kolegun që mbështetet që tha që ka. Ja, mu mos u përzini.